si vjeta është të shënu 50 vjetori i Kongresit të Drejtëshlimit imbajtur në vitin 1972. Për të dy akademi tona, kësaj në Prishtin dhe asaj në Tiran, këj Kongresu interpretu e si njëndër arritjet më të mdha të kombit shqiptar. Një akt përbashkus, një akt që i unifikoj gjusësht Shqiptarët, e pra edhe kulturalesht. Vendimi arbitrar që la jashtë gjusë standarde dialiktin gegë, i shtrim në pjesën më të madhe në hartën e kombit, u nuk u përmendat shumë. Megjithatë për te i mureve të sallave akademike debati ka vjiu me shumë energji. Pikrisht thot në kuadër kam të ftuar një gjoftar, Gazmend Bëllajolli, autori i shumë artikujve analitik, përkthyes shumë i zoti, por edhe autori disa tregimeve po poezive ku manifestohet një stil për t'u lakmuar. Veçtërarisht ai takon grupit të studiuesve, gjoftarve shkrimtarve për gjithësisht përdoruesve të gjuhës që duan me të qu standardin uh, në një tjetër nivel. Ndër të tjera ai ka propozuar më shumë se një herë përfshirin e paskajurës Gega në standardin e tanishëm. Zoti Brelajolli mirë se erdha në kuadër. Mirë se djetha. ë uh, Si ke pa po këtë përvjetor të Kongresit. Ky përvjetori i Kongresit përveç atynde që i thotë me qenë se ishë uh, vit jubilar, në ndihmoj shumë se pati shumë artikuj, pati shumë shkrimi, pati shumë i madhe i vogël folën diçka. Edhe neve si gjuhtarë që uh, e shojmë edhe praktika në vështrimit sociolinguistikë që është tjenë, në dha shumë material për me studiu. Uh, Kryesoria që doli në uh, pah prej uh, krejtë debateve, është një falloj uh, për i qartë i një vije në darse, dërmjet njëzve që standardin e dunë të ngrim, edhe njëzve që dunë një faloj reforme, po që jo shumë herë kanë të qartë se cila duhet me qenë reforma, po që pak në cin e kanë të qartë me standardin. E, kjo si material që në u dha, është shumë i mirë për me në tash me studimet e matejshme, edhe me e hullumtu pak matutja atë vinë, se adi për mu mere një tansi edhe imaginoje një vi që i shkon mes për mes, ajo vija mes për mes që i shkon duke si kur përndonë në dy gjysma, po vija vetë, vetë vija, ku është të cida gjys? Vija edhe i ndonë edhe i bashkon, e jetimi në pra atë vi për mu është shumë më rëndësi, sepse atë herë e shë që po përputhën interesat, edhe të një në spalë, edhe të tjetërës. Ndër kritikat shumë të matë mirët, të zamë që lecëzum ishin e, fakti që standardi nuk po muru, nuk po arrin me i mbullu të gjitha ato fushat e ligjerimit që i ka pas mbullu dikur. Edhe këtë përdoru si shqiptar, sidomos këtu në Kosovë ka shumë më të qartë dhe ka nisë edhe në Shqipëri ky realitet me me deportu. Fjala vjen dikur në kohën e komunizmit, mas 72-shit me vendimet që i mori qeveria vitin tjetër që me zbatu standardin në gjdo cep të krim të gjithë shka që u ishë si gjuhë populore për shambull, ose si gjuhë e personazheve që ishin të shenju një farë mënyre si negativisht, ose edhe si shtres atulta, beti me u uh, komuniku në për një gjuhë ndryshe, të kankët populore, të filma, të kështu, mirë po gjithë shka tjetër, u realizu veç në për standart, të përfshi kongën, teatrin, filmin, gjdo loj komunikimi publik. Sot, sidomos në Kosovë, në Kosovë mund është me pa Gjuha e reklamave, për shambull, është të qliru krejt prej nevojës për me komuniku në standard. Se biznesi dërme dëpërtute tregu, edhe dërme ati që për i flet me i folë sama drejt për drejt. Teatri është të qliru krejt prej nevojës për me komuniku në, në një varietet standard, se ti thjesht atë lojën aty dush me besu për sama të vërtet. Filmi, për mës me folë, nëse filmi, para qëtë një realitet të luftës në Kosovë, nuk ka nevoj kur me shku të do tajgjikomizma që im kemi pas me një herë mas luftës, me do filma, me pretendime për me luftën. qëtë luftën. Letërsia. Oh. Letërsia. Njerëzit janë të e kuptu që jo gjdo fush të jetës duhet me mbulu standardi. Mirë për nënën tjetër të shë, nëse një gjuhë e kulturës fillon edhe zhvillohet në një varietet aq shumë jo standard sa që ka njësë, detyrimisht kryon një farloj substandardi aja. Ja, Bërë një shumë përshtypje këto ditë të fundit pash Alban Skenderaj, që është kanktarë prej vlore. A i deri tash kankët e veta është mundu me imbajt kryesisht në atë varietetin standard që është thelpsisht toskë povë ka njëse dajë prej shokve, prej kolegve, me undikua dhe, për shkambull, kish zorë me qenë, ma mirë se ne. Oh. Ja, dhe më bërë një shumë përshtypje, dhe kur fillon kultura e një gjuhë me o shvillu në një varietet standardi, nëse nuk përthif prej asaj gjuët kulturës, rezikon me mbet shumë i izolum, e gjuhësia e qunë mandej, Këtë këcimin që do të detyrohen me bën njerëzit prej komunikimit në gjuhë jo standarde në shumë prej fushave, në atë të domosdoshmin në standard që vjen veç në situata matrala, tazam hartimi ligjeve, shkresave zyrtare, teksteve, shkollore, nuk do të dinë fort mirë me lëviz të ajë varietet standard përshka këse nuk po komunikon me gjuhën e kulturës. Pra ndaj edhe vetë standardi, për mendimin tem, duhet me qenë ma poroz, në mënyrë që me përthifë sa ma shumë prej gjuës o kulturës edhe me komuniku njena me tjetën. Se ndryshe, rezikojmë që atë standard me ba standard shumë të mbyllon dhe që nisa me tonë gjuhësia e qunë diglosi, atë këcimin prej një varietetin tjetën që sa ma i largët, sa ma i panatryshën pa batë, aq ma fështirë bëhet me me dhonë një standart të të qenë. Pro, gjuha mundemi i me thonë që është pasunu, është zhvillu? Gjuha e kulturës është pasunu, është zhvillu, po standardi gjuhësor, po. kodi, kodi standardi gjuhësor, nuk po për në mënyrë që me arrit atë gjuhë me e edhe me ba pjesë të vetën. Nëse unë shumë hetoj në për një atë mundësin që në standard me bërë një operacion sa ma të vogël të ndërhymjes, në mënyrë që mos me pas shkundje të mdhaja në atë standard, në dhe me kushtu ma pak edhe për shqoqërinë, edhe për, qoftë edhe për nivelin drejtë shkrimar, se nuk do të mentesh të shtymësu një drejtë shkrim krejt të ndryshëm, ose shumë të ndryshëm për e këti të tashmit njerëzve ma shumë i hutën se sa i ke përrundhë. E dhe e shoh të domosdoshme me qenë se kret këto kërkesat për me fut gjuhën e kulturës më shumë për kërkesat që vijnë prej krahut gjeg të të Shqipës që çu shteti me drejt gjithaja gjeografia është e papërfshirë mirëpo me vetë gjeografinë vjen e papërfshirë edhe e historia e letrave gjege. Shumica e, e letrave gjege nuk janë studiu, nuk janë njoft heqë gjatë periullës komuniste, se i kanë hartu e, priftat edhe priftat me qenë se sistemi komunist i ka qujtë si kur reakcionar, e kanë ndaluat loj letësie, nuk ka pas kujë prea se letësie që të këtë dëpërtu në mënyrën se që si shkryvët Shqipja, ka një ka një leksik, ka një stilistik, ka një begati gjusore, me cilën veçtash kemi nisë me kryu një farloj ndër tekstorsie, dhe me thonë me komuniku me ato loj tekstesh. Gjitha këto, du të me gjithë një mënyrë që sa ma me pak ndërhymje, edhe sa ma pak trazime të, të kodit standard, me arrit pra me minimumin e investimeve, maksimumin e përfshirjes së krejt këtyn elementeve. e Ëm un hetoj me qenë se e shoh që paskajoria del shumë si kërkesë, edhe ka shumë gjuhëtar autoritativ që e, nuk është se e kanë hulumtuar shumë thellë, por për, për shembull vet Recep Ismaili këtu thotë që përfshirja paskajorës në shqipën standarde kish me e përshpejtu edhe kish me e zgjeru vet njohjen e standardit prej fëmijëve këtu. Fëmijët këtu kishin më pas një lidhje shumë më të mirë me standardin, sikur të kishin më pas sikur një farë lloj për plotësimi të varietetit që mësojnë fillimisht gjuhësor, e jo si një farë lloj të tij. Se kjo zaventësimi po na kthem prapë ajo diglosia që të thash, legj diçka që ka dim për gjuhën, edhe mëso diçka krejtësisht tjetër. Po. E nëse kemi me arrit që përkrejt shqiptarin me pas një standart që fmit ku do, fillojnë me pas i përplotësim të asaj gjuhet, të ati varjetit i gjusor, ati arketipi e që unë gjusia, që e fillojnë me nëzanë fillimisht, me fmit tjerë, me rejthin e vetë, në zonën ku jetojnë me, e që shumë shpesh janë prej Kosove, prej Shkupi, prej Serbis Jugore, prej Olqinit, prej Shkodës, prej... edhe nuk mundëm i me shpërfilë, kërkesën e krejtë këtyn njerëzve për një relativizim të standardit, a kuptoj? Po se të krihot përshtypja sigur klasa e vjetër e akademikëve e gjuhtarëve kështu me radhë i ja kanë frikën një përmbysje të madhe të standardit të shtatë të dytës. Pra ti nuk je përme, për një përmbysje të madhe, po je për një përplotësim Po, të edhe nuk nuk shoh me të drejtë kërkon në skenën shqiptare. Sot tendencë këso lloj tendence për, për për mbysje. Nëse ka letrar që i letërsinë e vet duan me shkruajt, jo gegnisht po themi. Po çfarë do lloj varieteti që aty ni u pëlqen? ë që të fola më herët edhe ti më vetë vet, vet më the fjalën letërsia. Po. Sot krejtësisht shoqënia po arrin me kuptu që jo çdo fushë e ligjërimit duhet me umbulu prej një standardi. E letërsia, letërsia është ajo fusha që me gjuhën ka qef me lodru, me fjalu, me shpik fjal, me, me këthy në artë, për nevojat e veta, jo për nevojat që me zbatu kodet a kanunet e qëpar do loj standardis, se sështë kjo dhe tyra e letërsis. E, qëpar do loj kodi që vendosin shkrymtarët me zgjedh në letrat e tyne, e rëndësishmja është që me dhanë letërsit mirë, problemi mandej i mënyrës se si po e shkrujnë është pak ma dytësor për letërsin. Standardin duhet me e pas si një farloj varieteti për komunikim zyrtar, kryesisht. Vetë ma thej se kje të qartë që në letërsi ti vetë për shambull si letrar kur me në shkruun lunë me gjuhën. Pra ndaj për mua shumë më rëndësi që komplet kjo gjuhë e kulturës që po kryohet, mos me mbet diçka që në standard nuk nuk shfaqet hiq, nuk komunikon hiq që kryohet kjo loj, kjo loj boshluku mes njanit edhe tjetëri. Ti e gjuhëtarë dhe ndoshta nuk është që të ka interesu shumë kë konteksti i gjanë ku po mbështetet kushtimisht kë loj debati. Mirë po ka ta atigullë që thojnë se e ka një farë loj konotacioni politikë krejtë kë debatë. A ka në të vërtet një loj konotacioni të tilë? A ka tendenca të tila që ndërlidhe me ndërmarje psejo pse jo dhe politike? Pytja shumë e mirë e ke pa, kur flasim për politikën, zakonisht fjallës politikë janë ngarkojmë një farë loj kuptimi që në thelbë më një farë loj negativiteti gjithë shka është politik Politikë është dhe bashkëbisedimi në një farë mënyre është politik se po i qojmë një mesaj të leshikuzve të tu. Politika jo detyrimisht du të me qenë ajo e ngarkumja negativisht, si një farloj kuptimi thëllpsor, mundet me qenë dhe politik pozitive. E, shumë njerëz e kontestojnë standardin e kostë komunizmit bashkëpse ishë politik edhe pse ishë politik që me qenë se elita komuniste ish krejtësisht prej jugut, po thamë, atërë dhe standardi uan uan e i edhe shkoj edhe pse kish një tjetër nisje standardi në kohën e Shqipënis uh, par, me thamë, të pavarësimit, para komunizmit. E, nëse ndjekim një politik, e o politikë do të me qenë politikë gjithë përfshirëse, politika mirë, politika ku njerëzit nuk ndihën si kur a, tash përbët politik për me uandu këndej standardi, e jo me uandu këndej, andej. Nëse që tash ecim në për atë vijen e mesme, njëzit e shuajnë që edhe po përfshihen, edhe po përfshin. Kjo është politika ma shëndechme, edhe mendoj që nëse kishim me orientu, se edhe në gjuhësi i qujënë politikë gjuhësore, politikë gjuhësore i ajo që është vendimi për mi dhonë një orientim standardit. Kjo politikë gjusori tash e, me, tash e tutje me qenë politika gjithë përfshirëse, mos me qenë ma politika e anume. Kur tjetë politika gjithë përfshirëse, ajo na e jepë dhe atë vektorin e orientimit të standardit. Ndryshimet në standard nuk duhet me ardhë për hirtë të ndryshimeve sa përsy e face. Ndryshimet duhet me qenë pikrisht për shkak të gjithë përfshirës, për me pandë njerëzit me qenë ma të përfshim me pas standardin si kur një farloj që tash përplotësimi të varjetetit arketipal që emsojnë në shpije, në lagje, në filimin e jetës tyne, e jo diçka që u ashkund këtë dhe ju jep një varjetet krejt tjetër, se ma fështira ashtu të bat me në zonë. Nëse e ndjekim këtë vëlloj politike, atëre kemi vu në binar të duhun jo veç qipën për sot, për, për, për jetë e matë sa kanë vrejt akademit tona këtë lëjnë ndryshimi që nuk është i vogël. Na e konstatumë dhe pak ma parë që uh, ju veç në letërsi, po që besa edhe në muzike, në film e në teatr, ndryshimet janë të dukshme e të prekshme. Të shme thonë sa kanë vrejt akademit, akademit nuk është se po bëjnë diçka shumë të madhe në këtë drejtim, në të dy akademit ka kohë që i kanë pas themelun një tash të të qujton këshil ndër akademik për me u marrë me problemet e gjuhës. Ky këshill ndër akademik që është prej 2014-s nuk funksionon hiç. Vet Akademia e Kosovës është për kujdes që topin e fajsisë me gjujt në gjysëm fushën e palës së Shqipërisë te faqja e internetit në Akademinë e Kosovës këtu kur të shkojmë, lexojmë, ata thonë që te këshilli ndër akademik punët u ndalën për shkak se nuk është interesuar me pala e Shqipërisë. E që është edhe do shta edhe e logjikshme. Ashtu mund të ketë qenë se andej ka ma pak interesim për me pando një lojnë ndryshimi, sidomos ndër dërë sa të vjetër që janë, a që ma pak janë të interesum, u duke si kur po u luhatet dhe prajetësore në një farë mënyre. Nuk janë shumë të ndjeshëm dhe i asë qështjes gegnishtës, asë zhvillimeve të reja që janë kryu me hapjen e, e komunikimit më nda shqiptarë mes krejtë trojeve, E, kështë që, një tjetër gjë është interesant që edhe kur uh, patër njësë me komuniku këto dy akademit me ato propozimet që i dhanë, e kapën që është jenë prej bishtit, nuk është se kapën kështu për, për brina, është kur tha. E, propozimet tila si ku përshkujmë një ëma shumë, a një ëma pak, a përshkujmë lumej, apo lumenjë, që në atë të ansin e qështjes ma pak qojnë uh, pesh. Ma e rëndësishmja për mua është me pa mënyrën se si mundëmi me indërthur sa ma shumë gjegnishtën me tosnishtën edhe me të këthyte pytja e politikës pikrisht për një politik gjuhësore të re. Pikrisht për, për një, një politik gjuhësore që nuk thot ke lind geg, do me thonë ke lind gjuhësisht uh, i nënrenditon në kulturën shqiptare se të gjithë na e dim çka është me qenë mysafir brenda kulturës tonë. Me ard letrave sikur dikush që tash duhet me harru shumë çka që din për Shqipën, që e flet natyrshëm, i vjen natyrshëm me cilën komunikon jo vetëm me rrethin e ngushtë, por krejt Kosovën e Maqjan, edhe mi braktis këto për hir të diçka që quhet e përbashkët, por në fakt s'është. E me kriju fix atë të, të përbashkët mes nesh. Kjo politik menarjen tu. E kjo politik, me të në drejt, për mu, arrihet edhe jam të e hetu shumë të një mundësi që me bërë një operacion krejt të vogël gjuhësor, edhe në përmjet këti operacioni krejt të vogël gjuhësor, me arrit një ndërthurje të dy krye dialekteve shumë matë madhe, se sa e kemi tash. Kjo kish me orientu mirë edhe drejt politikën gjuhësore për tash e Unë i pashë i lexova disa prej kumtesave që u bëtan këtu në shënimin e këtij 50 vjetori. Edhe disa prej akademikëve ë thanë që përmbushja e misionit në një mënyrë më është arrit. Standardi ë është nxon mjaftueshëm prej aty në që doin me nxon e kështu me radhë. Po edhe ta till që thoin përveç shkrimtarëve të dobët e që s'kan arrit me nxon sa duhet ë ata mund mundën mi ta ku këtij lloj grupi që kundërshtojnë standardin. Pa shef nuk është punë për ne si gjuhëtar edhe si uh, pjesëtar të këtij kombi me marrë dhe me kategorizu je i mirë, je i keq, je i dop. Problemet që i shohim te gjuha me përdorimin janë probleme që duan me na shqetësu. shohim që po është vështirë me e zon një standard edhe kur e shohim se cilat janë mundësitë që me hap këtë standard, në mënyrë që me e këthy në pron të shqiptarve, atëherë andej duemi me, me hetu, pa e të këtu njerëz majtas e djata si i mirë ose i keqë. Uh, gjithë përfshirja është gjithmonë qelsi, gjithmonë është qelsi, pse? Pse njerëzit kur në djenjë pronsi, edhe përgjëtsia ju vjenë si ma e madhe. Nuk mund është ti me kërku tjetrit përgjëtsi, po mos mi dhonë pronsi, heqë sepse atëherë në këtë lloj kushte sot me demokratike shumë njerëz po gjejnë mënyra për me shkruajtë, me publiku çka po i intereson, pavarësisht se cili është standardi. Edhe tash kjo në një farë mënyrë edhe po e rrëgjon standardin. Në anën tjetër edhe vetë pozicionimi sikur është i joni, ju të tjerët që se dini është problemi juaj, edhe kjo po e krijon një farë lloj ndarje të botës në ne dhe ju e që në leverdin e, e kombit shqiptar. Sot kombit shqiptar duhet me pa se si me u konsolidu gjithmonë e ma shumë, edhe përshka këtë faktorit global, se edhe globalizmi po vjen me sulmet e veta ndaj kulturave të vogla, po edhe përshka këtë faktorit politik se dërme që një mesaj të qartë që kjo është kultura shqiptare e, e këti globi, edhe kjo kultur shqiptare pëdonë me vazhdu edhe me u shtërngu matutje, mu përforcu matutje. Nuk mund është me e, formulat e vjetra edhe me mendësine vjetër me zgjidha së një për këtën problemeve. Na duhet një mendësi e rej që ka përcem për te i ndarje së botës në ne dhe ju. Ka pas propozime dhe të atila që thonë që Kosova duhet me kryu një standart të vetin? Ka pas, po kanë qenë shumë periferike e, dhe dime të thonë një gjatë që nuk ka edhe nuk duket në horizont që ka me pas diçka prej asaj pune. Kështu që, që nuk ka shumë shqetësim shumë i madh kë. Të dy krahët në një farë mënyrë, jo të dy krahët sepse shqiptarët shtrihen edhe në në një kontekst gjeografik pak më të gjan, po mirë po të të gjithë shqiptarët përdorues të gjuhës në Ballkan janë më shumë për një standard të përbashkët, edhe ata që kundërshtojnë standardin e 72-tës ose e kritikojnë, janë për pasonimin e tij. Fiks pra po them që nuk ka ndonjë problem shumë të madh me pse del ndonjë za diku edhe thotë që duhet standardi veçantë për Kosovën, se për atë duhet me i thirr përpjekjet uh, intelektuale krejt të Kosovës. Edhe mandej ajo ku do të ketë zbatim ai lloj standardi i ri. Për shembull në Preshev, që së është Kosovës, ose në Uqin, ose në Shkup, cili standard më ndaj do të vlej. E, kjo kryon një qimë probleme të lojeve të ndryshme. Fjalla vjen, vjen një liber i përkëthymi letërsis botënorin do një bestseller, edhe përkëthejet në Tiran, edhe nëse ka ndryshu diçka në atë standard, a quët i përkëthymi edhe për Kosovën, apo jo. Librat që i, i shkru në Kosovë, me njëherë një treg shumë matë ngusht kryojnë se mandej nuk do të trektohen në për në për Tiranë se do të thon është gjuhë tjetër. Me atë përfundimisht me atë zgjidhje, përfundimisht i ke dhën uh, orientim dy pjesëve që secili më ndjek fatin e vet. Edhe politik, jo vetë E nuk është rruga që duhet më ndjek, as nuk është rruga që synohet prej kujt më ndjek. Kështu me thën seriozisht. A është një një vendim i tillë domosdoshmë vendim edhe politik? Ka konotacion në rafqim politik? Cili? Për një standard, qka do të qoftë, edhe një përbashkus, edhe një... Standardi pa tjetër duhet me qenë përbashkus, se Shqiptaria është një kultur e vogël. Shpesh bëjnë krasime që nuk jemi as sakrit Londra, as sakrit Parisi, se vetë ato qytete me popullsi janë matë mlaja se sa janë popullsia e kretë Shqiptarve në Balkan. Edhe me këto mundësi të reja të komunikimit, ku ti sot me antë Facebooku të komunikon me shkodrë me Gjirokastrë, me shkupe me Olqin, edhe debatonin në një tryez, edhe pse virtuale, problemi madhë nuk është e, një standard që është po fletë ti, edhe pse po mduke të qipë kotë po e marim kohën me këta, e, në Kosovë i veçantë kish me u përkufizu veç negativisht në raport me, me gjithë që sështë Shqipe e Kosovës. Fjalla vjen ndër një fjallë si vajz, kish me dalë për i përdorimit se kish me thonë, po është fjallë e Kosovës. kish me u përkufizu veç negativisht. kish me dalë të, të kishë me dalë diqka shumë e varfën e, dhe kur farloj të mires kish me arë për i ti. Sa me, sa me shtërru kushtimisht dilemën e kushtimish disa me, uh -huh. sepse besoj e din që edhe unë jëmë për një standard përbashku se jo për jashtus. Uh -huh. Po, uh, nëse akademit tona dhjojnë si më thon, me shtrëngu uh, pozicionet ku janë, mos me hap debatin, qëfar pasoj është mundet me pas kjo lojt po, pozicionimu? Nuk uh, do të ketë të ashturqet të tila. Edhe në Tiran, gjuktarët e brezit të ri, me qenë se janë rritë në tjera lojkushtë është prej aty në të brezit të vjetër, uh, janë krecisht ndryshet orientum në raport me, me vetë uh, standardin. Uh, për me qenë kategorik në atë mbrojtjen e standardit të sotëm pa kur praloj ndryshimin atë, duhet me qenë 65 vjetë që për, nuk mund është me qenë majri. Edhe tash është kjo në nashka këton edhe një faloj problemi, se të ngujum në për atë loj post të shkujan me, me një pesh edhe të madhe sociale edhe kulturore, si që është posti në e, apër akademi, si kur po qofshin edhe kryetar, po qofshin edhe antar të akademisë e që nuk duan me pa kur ndryshimi, nesër kur të mos jenë këta, problemi prapë do të mbetet. Nuk është që do të zgjidhet ose do të mbetet ashtu siç deshën me ngri njerëzit që po e ngrin sot. E prandaj duhet me mendu shumë ma shumë gjuhtarë të brezit tonë drejt një uh, zgjidhje që integronë sa ma shumë pikrisht për shkak se na duhet një politikë e re gjuhësore, jo pse na duhet një politikë e ndarjes, pse po na duhet një politikë e bashkimit të ma, matem. Kto iniciativat që janë të pakta, sidomos prej mbas luftës në Kosovë, mbas rrëzimit të komunizmit në Shqipëri, i sheh me sy të mirë, edhe pse s'është që kanë bërë ndonjë marrveshje kushtimisht për për hapje konkrete. A, si të dukën këto? Cilat, në pojnë? Kretë takimet e a, komunitetit gjuhëtarve pra, prej mas lufte se këndejnë? Ka zhvillime. Nuk janë film mas ka pas një protest shumë të madhe për mënyrën se si u trajtu vet standardi në kohën e komunizmit, se si u flak gegnishtja dhe u mënjanu krejt me kolosët e vet, me kodifikimet që kish pas ndër vite. E, ajo gegnisht e vazhdoj me u kodifiku në Kosovë deri në vitin 64. Mandeji në vitin 67, Kosova vendosi me e marë një kodifikim të mbibazën toske që i kishtë bëtë Tirana, që i kishtë fundit të vitin 67, edhe në vitin 68 u përvecu kod standard prej Tiranës edhe filloj me u zbatu në Kosovë. Ndërshëta është interesant këtu me thonë pak për 72-shin që pikrisht fakti që në vitin 68 në Kosovë e përvecun kodin e të shkrumit prej Tiranës edhe kryon kështu të njëjtin kod përdorimi edhe në Kosovë edhe në Tiranë, kjo i hapi shteg kongresit të 72-shit. dyshit. Kongresi i 7 të si arritje e gjuhësore, nuk është do një arritje shumë e madhe e gjuhësore, kër i ledzojmë ato kumtesat e, e njerëzve që marën pjesë në kongresin e 72-shit, të, të gjitha përqendrohen që të një farë diskutimi kritik i ortografisë të propozume në vitin 67, të cilën fillon me përdor të dy kratë. Nuk është se u diskutu për bazën dialektore të standardit ma. Fakti që Tirana kështë njësë mas luftës dytë botnore me përdor të sknishtë nësi bazë, edhe Kosova prej 67-ës e more atë model, prej i 68-ës falë e more atë model, edhe nisi me zbatu në 72-shin e qujti si kur të mirë faktin që baza dialektore e standardit është tjeshtë tosknishtja. Pra ndaj në nivelin gjuhësor, nuk është so që, të arrit ndonjë do një njësim që fatë këtësisht edhe sot në dhe njerës që si janë të fushës, në shumë për punën e njësimit të gjuhës në vitin 72. Nuk patë ndonjë do një njësim të gjuhës në kuptimin që ka vetë fjalla njësim, se njësim do më thonë mi marë dy e mi bon një. E, në 72 në arritje e madhe ish politike, se bota shqiptare që një mesaj që me gjithë ato acarimet që kishë Shqipria në atë kohë me Jugoslavin, me gjithë faktin që dy pjesë të kombit nuk komunikojshin atë shumë njëna me tjetër, pra për gjithë një mënyrë për me u lidhë drej me një gjuhë të përbashkët, me një kodë gjuhësor të përbashkët, dhe Kjo u morë masanej si një arritje e madhe ma shumë politike se sa, sa gjuhësore. Kuse sot në duhet një arritje e madhe që është po aqë gjuhësore sa është politike? Pse përdoret është përshërë kam përshqypjën edhe gabimisht të këfjallë shi standardi letrarë, jo standardi gjuhësore. Gjuha letrare. Gjuha letrare në kohën kur u kodifiku kjo u quajt gjuhë letrare atje për një hunit të kohës kështu ish edhe një hunit në fushën e gjuhësisë ky ish emri që u vë standardi më vonë me demokratizimin e jetës kur pat shumë sulme kritika ndaj vetë standardit ra edhe e, cilësori e njësuar, gjuhë e njësuar, por ra radhë ky tjetri gjuhë letrare sepse njerëzit filluan me kuptu që gjuha e letrave, gjuha e kulturës, gjuha e letërsisë jo detyrimisht ndjek ato parashkrimet e gjuhës standarde. Edhe u mor modeli prej anglishtës, sidomos anglishtës amerikanit që e quajnë Standard American, me atë cilësim, më ndei filloi me u qujtë edhe gjuha e standardizuar e Shqipë. Sot tek specialistat pak e gjën ndo një fjalë tjetër, ma shumë janë këta të brezit shumë të vjetër që nuk e kanë kapë këtë lojnë ndryshimi, po të brezit tri studius nuk e qujnë ma gjuhë letrare, se e kanë të qartë dalimin mes tyne. Kam përshtypin që kemi më pri me përtheku si tem, prafërsisht në gjitha dimensionet këtë qështjen e gjuhës, unë të falendaj shumë që gjithë e ko për këtë bashkëmisidin. Falendaj që dhe të të, të, të.